5 minuta ndalje në rrugë me motor të fikur. Ishte kjo forma e protestës së sotme e shumë e shumë drejtuesve të automjeteve në Tiranë dhe shumë qytete të tjera të vendit, të cilët kanë protestuar në këtë mënyrë kundër çmimit të lartë të karburantit në vendin tonë, si pasojë e taksave tepër të larta të vendosura nga qeveria. Kjo formë e protestës së sotme kundër rritjes së taksave në kurrizë të qytetarëve ishte edhe një përgjigje qytetare ndaj thirrjes së drejtuesve më të lartë të partisë më të madhe opozitare, Partisë Demokratike, të cilët paralajmëruan se protesta e sotme ishte vetëm fillimi i protestave popullore për të kundërshtuar rënimin ekonomik të buxheteve familjare si pasojë e rritjes së taksave, rritjes së çmimit të karburantit dhe energjisë elektrike. Duat përgëzojë qytetarët shqiptar anë mban vendit. Në Saran, në Vlorë, në Fier, në Lushje, në Durrës, në Lezhë, në Tiranë, në Shkodër, në Korçë, në Elbasan, në Dibër, në Kukës, në Gjirokastër, në Berat, në akset kombëtare që u përgjigjen thirrjes Partisë Demokratike për të protestuar në mënyrë qytetare, duke fikur makinat e tyre sot në orën 11, në shenjë proteste dhe refuzimi të qeverisë Rama Meta, e cila me taksat e saj, që arrin në 1.800 lekë, për liter karburanti, ja ka dalë ta kthej Shqipërinë në vendin lider të çmimit karburantit në Ballkan, në Europë dhe më gjerë. Për një popull, të ardhurat mesatare të cilit janë 3 herë më të vogla se të ardhurat mesatare të Bashkimit Evropian. Taksa e naftës, që përkthehet në çmimin e lartë naftës, ju merr 2 herë më shumë si mesatare të ardhurave se sa që ju merr Europianve. Dhe kjo është taksa Rama, kjo është taksa e papërgjegjshmërisë, e arbitraritetit, e padrejtësisë dhe e klientelizmit që kanë instaluar në pushtet. Dyshja Rama Meta është taksa që prek drejt për drejt bukën e fëmijëve të shqiptarëve, prek drejt për drejt koston e transportit publik dhe privat, shkatron me themel perspektivën e daljes nga kriza ekonomike ku e kanë futur vendin. E sotmja është dita pare pranverës protestave për shqiptarët, të cilët refuzojnë dhe nuk mund pranojnë më të nëpërkëmben, të shpërfillen, të trajtohen si sklever të një qeverie që e ka mendjen si e si të mbush çantat e saj dhe thesarin e saj me lekët që merr nga xhepat e shqiptarëve, duke futur duart thellë më thellë dhe në shumë raste duke u marrë dhe kacidhen e fundit. Ndaj duke përgëzuar nga zemra të gjithë qytetarët shqiptarë që morën pjesë në këtë protestë. Mendoj se sot më është një ditë historike, është dita e protestës qytetare, që nuk bëhet për pushtetin askujt, po bëhet për të drejtat e patjetërsueshme të qytetarëve, për një qeverisje të ndershme, transparente dhe të përgjegjshme. Aktualisht në vendin tonë çmimi i karburantit për litër naftë apo benzinë është ndër më të lartit në Europë dhe duke llogaritur të ardhurat për frymë, të cilat në raport me vendet e Bashkimit Evropian tek ne janë gati 3 herë më të ulta, situata bëhet edhe më kritike dhe e zymt. Çmimi i naftës në tregjet botërore ka kapur vlerën më të ulët në vitet e fundit, duke zbritur në 49 dollar për fuqi dhe krahasuar me vitin e kaluar, niveli i rënies së çmimit është drastik. Por në tregun shqiptar, kjo rënie e çmimit të naftës në tregjet botërore nuk është reflektuar në vlerë reale. Kjo si rrjedhoi e taksave të larta mbi karburantet dhe kontrollit monopolist të këtij tregu në vendin tonë.